Avionët ushtarak turq detyruan një avion sirian pasagjerësh të ulej në aeroportin e Ankaras. Avioni Airbus A320 me vetëm 35 pasagjerë, kur kapaciteti ishte për 180, fluturonte nga Moska për në Damask. Por zyrtarët turq dyshuan se ai mund të transportonte armë nga Rusia për regjimin e presidentit sirian Bashar al-Assad. Avioni u lejua të largohej edhe pse disa prej ngarkesave si pajisje ushtarake, komunikimi u konfiskuan. Ankaraja paralajmëroi linjat ajrore turke të shmangnin përdorimin e hapësirës ajrore të Sirisë për shkaqe sigurie. Ministri I Jashtëm turk tha se Ankaraja është vendosur të ndaloj kalimin e armëve drejt Sirisë përmes hapësirës së saj ajrore. Ankaraja kishte marrë informacione për avionin ku u gjetën edhe sasi armësh. Tensionet mes dy vendeve arritën kulmin kur forcat siriane bombarduan javën e kaluar një qytet në kufirin me Turqinë, duke lënë të vrarë 5 civil. Turqia është përgjigjur me sulme artillerie. Edhe ky episod I fundit I ka çuar tensionet mes dy vendeve në një tjetër nivel. Komandanti ushtrisë turke paralajmëroi Sirin se Ankaraja do të përgjigjet me forcë bombardimeve në zonat kufitare. Ministri I Jashtëm turk Davutoglu deklaroi në televizionin shtetëror se Ankaraja është vendosur të kontrollojë transportin e armëve drejt një regjimi që kryen masakra kundër civilëve, duke përdorur hapësirën ajrore turke. Ndërkaj Shtetet e Bashkuara njoftuan se kanë vendosur një task force ushtarake në Jordani.